Gensila Mirdezai, Til Sol, signera nga femra të më të bukura në showbiz në shqiptar. Ndonë se është pjesë e skenës dhe botës e vipave, Gensila Mirdezai nuk e ka problem të postoj foto edhe pa grem. Subscribe channelin Shqipe që të informohuni me lajme nga showbiz. Së fundmi, Gensila Mirdezai, këngëtarja shqiptare, me ndjekësit e saj ka ndonë një foto, ku shihet pa pik me i kapi. Ja, si duket fytyra e saj e vërtet. Përsëri originale dhe në habitit e gjithve me sharmën e saj, të veçantë.